Humbi 10 kg për 2 muaj, Rozana Radi tregon sekretin e rënjes drastike në pesh. Mos haroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të ndiqni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Megjithse nuk ka sjell ndonjë projekt të ri në muzikë, Rozana Radi i vjon të jetë një artiste shumë e dashur për publikun shqiptar. Tashmë Rozi është fokusuar në bizneset e saj dhe projektet e ndryshme televizive, por qëndron goxha aktive në rrjetet sociale. Në një bisedë virtuale të zhvilluar me ndjekësit e saj në Instagram, këngëtarja tregoi se në 2 muajt e fundit ka rënë 10 kg dhe sigurisht që ndryshimi është i dukshëm. Sapo tregoi këtë rënje drastike në pesh, të shumtë ishin ata që e kishin pyetur menjëherë se si ka arritur dhe Rozi zbuloi sekretin duke mos u menduar dy herë. Eliminova bukën, brumrat, ëmbëlsirat të skuqurat, mbylla darkën në orën 19 dhe alkoolin, po unë nuk jam alkoldashëse, ndonjë gotë verë ose birë e pitani në verë kur dalë në fundjavë, zbuloi Rozana. Por nëse keni ndërmend të hiqni disa kilogram, tashmë e dini sekretin. Falenderojmë për mbështetjen Money Music Entertainment, kompania audiofilmike më profesionale në vend, dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.